edhe nga zona e Gorës, Goran, që edhe Goran nga zona e Kukësit. Kështu që më tregon çik për këto fisnik që shohin në fotografi tani. Mirë bëre që më ndërprerë me atë pyetjen për politikën, se kur i pash u mallëngjeva, janë nëna dhe babai im. Njeriu për prindit mund të flasë një natë dimri, por emisioni është i tillë që mund të them 2-3 fjalë. Më dhënë, ata që më kanë rritur, dhe nuk harrojnë asnjëherë. Është vërteta, në librin e parë, unë ja kam kushtuar nënës, romanin e parë, Vajzat e Mjegullës, dhe kam vënë kushtimin nënës më shumë se kujdo tjetër. Se e ndjej që nëna është e papërsëritshme. Madje thot një shkrimtar, Haldor Laxness, është fituesi i çmimit Nobel, në romanin e tij të pavarurit thot: "Ka nëna që mund zëvendësojnë babain, po asnjë baba kurrë nuk mund zëvendësojë nënën." Megjithatë, të dy kanë qenë shembuj që më kanë mësuar në jetë. Babai ishte i fortë shumë, se mbante shpinë, jo vetëm shpinë e familjen e tij, po ishte shtylla si djali i parë. Ishte shtylla e vlezërve e motrave të veta. Dhe ishte shumë i fort, por ajo çfarë mua më ka lënë përshtypje është dashuria për shkollën dhe kuptimi i arsimit. Babai im nuk ka qenë i arsimur, nuk ka bërë asnjë vit shkollë, sepse është i hershëm, është në vitet e para të shekullit kaluar. Kuptohet. Por kur erdhi për herë të parë në Tiranë, nga zona tonë, ishte profesionist pasticer. Dhe kur erdhi për herë të parë, e kuptoj që nuk mund të bëhet pa ditur të lexosh. Dhe kërkoj një mësus dhe i tha, sa germa ka alfabeti i gjuhës Shqipe? I tha, 36. Pjestim për 3 sa bëjmë? 12. Atëherë, unë do të paguj nga një Napoleon Flori për një ditë, dhe ti do mësosh ditën e parë 12 germa, të dytën 12 dhe të tretën 12. Dhe kështu, dhe me këto 3 ditë ai ka shkruar, ka firmosur ato gjërat që i duheshin e tjera më radhë. Por veç kësaj, në momentin që në fshatin tim nuk u hap shkolla 7-vjeçare, e unë qaja si do rri pa shkollë, sepse një mësues nga Shkodra më kishte thënë ti duhet të shkosh në gjimnaz. Edhe unë për herë të parë dëgjoja fjalën gjimnaz dhe i thosha babai duhet të shkoj në gjimnaz. Dhe nuk u hap shkolla. Dhe atëherë mbaj mend si tani atë fjalë, ka thënë, edhe jastekun tim do ta shes, dhe pa shkollë nuk të le. Ça fjalësh? Dhe realisht ai baba që ishte punëtor, aktualisht na bëri 4 djem me diplomë universitet. Nëna ishte shumë fisnike, shumë nëse kam në i qik urtësi, e kam nga nëna. Por se nervozizmin pak nga babaj. Po edhe nëna nga ajo zonë është? Nga ajo zonë, nga një fshatë. Nga një fshatë e të dy. Nga një fshatë, sepse në fshatin tim, këtu e 500 vjetë, martesat bëhen me dashuri. Po, po, po. Dhe djemë të shkojnë në dritare të vajzat, të flasin, para se të shpiket celulare, tani flasin celular. Dhe unë i them njerit, për lejnë më celulare, se aroma e vajzës nuk vjen në përmjet celulare. E ne, se të vazhdoj me nënën, ajo ishte njeri fisnik dhe do të them vetëm një gjë që nga jeta e saj kam shumë, po një gjë, një detaj shumë të vogël. Lutem. Ju e dini që Kuksi i vjetër u mbyt nga liçeni i Firzës dhe u bë Kuksi i ri. Dhe u transferuan familjet njëra pas tjetrës. Familja ime, babaj dhe nënës dhe vëllezërve, u transferuan në momentin që u mbyll diga e Firzës dhe filloi mbushja dhe nga dita në ditë do mbytej qyteti. Dhe këta filluan jetën në Kuks, po më thonë, se unë isha në Tiranë gazetare, dhe më tregojnë që nëna njerë në dy ditë shkonte, merte urbanin nga Kuksi i ri dhe shkonte në Kuksin e vjetër. Me një fshes në dorë. Dhe pysin, po, ku shkon të pastroj shtëpin? Po, qa do i pastrosh, ajo do mbytet? Të jetë e pastër kur të mbytet. Ha, ha, që. Për tre jo, kjo është për treguar. Ne do shohim një fotografi që është pak pema e familjes, por më shpjegoj pak edhe këtë dokle. Ke hulumtuar në njërë edhe etimologjin dokle nga...
Jo, shumë, se nuk jam marrë me këtë. Jo, për kuriozitet, se shi, është mirë i veçantë. Vetëm një gjë dua të them që nuk...